Vllai, nevojë ma të madhe e kam, për të kallzu drejt. Me ja qitë një ploshë se shpi me rënu. Se jam katastrofë. Dhe me thonë, këtë që me janë që të për fëmijë, shtesat si Po, që veç shtesa e fëmijëve. Na, Zoj, apo keni i dare me hangër me pi? Vallai, kush po mon? Kush më? Kush po mon, valla? Vet jam e smut. Qa Një kisë? më operacioni i kam bo. E kom të dhrumë, këto është banjo. Përshëndetje e dashur shikues të Zarfi Mërgimtarit. Jemi në qytetin e Gjilanit, saktësisht në fshatin Shurdhan. Kemi ardhur me e vizitu një familje gjashtantashe. Po shkojmë apo japim derën, po shohim qysh e kanë gjendjen, po i ndihmojmë dhe po shpresojmë që pas publikimit të videos me i dalë në ndihmë e mos me harru. Hajde. Mirë mëngjes. Yes. A jeni mirë? Ja, jo. Se jeni? A jeni mirë? Si, a jeni mirë? Qa po ban? Zoj, si, a jeni mirë? Jo, Mirë, Qa po ban? Si jeni? Mirë, faleminderit, mirë. Kemi dalë me vizitu pak. Po, Qysh e ki emrin? Besim Saidi. Besim Saiti. Ti Zoj? Lumturie. Lumturie. Besim, sa vjet i ki? Më 37. 37. Po. Me kanë jeton këtu? Vetëm me fëmijën edhe me nënën. Sa fëmijë janë? Me tre fëmijë. Tre fëmijë. Po. Dhe me thonë gjashtë një krejt. Po. Gjashtë. Okej. A je tu punu diçka, Besim? Jo. Jo, pse? E kam një problem këtu, një aksident e kam pas në kry, edhe nuk më nuk punu. Kur e ke pas atë aksident? E kam pas para 4 vite. Para 4 vitesh. A ke punu ma herët? Sa e kanë mirë? Kam punu ka pak. kështu, ka Ndërtim, a? Ndërtim me male me këtë. Qysh po je tani, Besim? Qysh po muj? Qysh po muj? Qysh po muj? Sa po muj? Kush po na ndihmon? A merr ndaj ndihmë sociale a diçka? Jo. Jo. A e ka mu lajmëru në komunë? Jem kon mu lajmëru, më kanë thonë s'ta kon. Edhe disa herë jem kon. A je ke çu këtu dëshmit që nuk mundesh me punu? Ja kom çu dëshmit, këtë ja kom çu me fotografi kanë, me dokumentat e spitalit, me këtë kanë. Edhe më kanë thonë që dush me prit një herë s'ta kon. Po. A po ju ndihmon ai kush ne? Po na ndihmojnë ka pas, kush u vëllon vetë. Dhe me thonë, këtë që me janë që të për fëmijë, shtesat si Po, që veç si shtesa e Po. fëmijëve. na. Veç ato. Nana është në penzion ajo? Jo, Alo. jo. Me dhe poshtë dhe që në të mjeku, nuk është as në penzi, është as në të shiqerin, një shtypje këti ko. Po. Ajo është Zoj, apo keni i dare me hangër me pi? Vallai, kush po mon? Kush më? Kush po mon, valla? Vet jam e smut. Qa Një më kisë? operacioni i kam bo. Apo? Po, valla. Për shkafit? Po, pak që ti pi bruhit e të na nisën krejt. Më bënën ka pak. Prap e kam apet një. Po. Çka më bon shtyrë? Zoti një më. Shpin, kush ja ka bo shpin? Kur u bo ke shpin? Shpijën e me një mas luftën e kanë ndërtu. Mos Po, luftës. se ne kanë djeg, i kena pas nalt, e ne kanë ndërtu mas shpije, mas luftës më njëherë edhe mu, qëta kim. Po. Fëmijë janë në shkollë? Po, dy e kam në shkollë. Dy. Po, Farë moshe kanë fëmijë? Gjali 7 vjet, qika 6. Qika e vogël 2 vjet. Si ka vogël dy. Okej. Qysh e keni gjendjen marrë të shtëpisë? Vjetë është mundi me hi, me këshyrë. hajde, Po s'tash na me i po. hajde. Gjendjen, qysh për shëve vetë. Plosh s'ka, kurgjë s'ka, këtë me lampari e kemë alo. Apo keni shpenzime të tryme se Shpenzime Keni të shumë. mas maksimum. maksimum. 50 euro në muj, 60, në varet. Po. Apo mëni me dalë me pagua jo? Valla jo, Jo. jo valla. Kush po mund ka një herë për na i paguajnë, se jo. Kështu apo ja qel derën ai kush na herë me ardh? Mi vizitu. I kanë ardhur këta të Gemermadolin një herë janë konë, shto edhe këta tjerët jo. Po. Për çka keni nevojë më të madhe? Vllai, nevojë më të madhe e kam, për të kallzu drejt. Me ja qitë një ploshë se shpi me rënu. Se jam katastrofë. Jam katastrofë se dimrin mos i dhe mos nuk rrihet majna se ftoft shumë me lampari. Ploshë s'ka hiq. Qëto problemin më të madhe e kam. Vllaznia ki, Besim? Vllazni po, i kam edhe tre. Tre. Po të ndihmojnë ato diçka jo? Ja, ata shto, ata me malë këti po. Po. Ja, s'po kanë mundësi edhe këtina vllavit ja kanë marru shtëpinë. Kush ka mund që të shtëpinë të ja marrue? Zoti ju ndihmoftë. Amin, faleminderit. Man qëto më na qel, Besim. Qëto janë 300 euro, i keni prej mërgimtarëve. Faleminderit shumë. Edhe me hangër me Zoti pi. shpërbleft. Amin, krejtve inshallah. Tonë inshallah. Juve Zoti ja lehtësoft. Amin. A e dini numrin e telefonit përmendsh? Tjuvin, po. Po. A e thu? Po. Thuje. 046 800 825. Okej. Tash besoj kanë me dalë njerëz të mirë me nimu, me emër të Zotit. Faleminderit shumë. Keni pak mena kallzoni atë gjendje që është, Po. edhe kallzoni për çka keni nevojë aty mena. Kjo është kjo është për kuzhina. Hajde. Kjo është kuzhinë. Vaj kuzhina na kanë falë, pasha Zotin. Sha për shë që të sene këtë falë. Këtë mi kam falë. Tjetër? Tjetër në dhomën e kam këtu e... Kjo është dhoma. Kjo e kam e lampëri. Falë na ne. Kjo e kam podrumin. Kjo e kam podrumin, këtu është banjo. Hajde, hajde. Kjo është e mbyllë, është e vllavit. Vllavi ku jeton, s'është i dobi me, me jetu me, me, në veti është. Derisa ta marrojnë shtëpinë edhe del nalt. Në qëtu e kemë në. I dere mirë.